Kryeministri Edi Rama deklaron se qeveria është angazhuar për të mos rritur çmimin e energjisë elektrike. Pas diskutimeve në kryesinë e PS-s për projekt buxhetin për 2023-in, kreu i qeverisë tha se po bëhen të gjitha përpjekjet që çmimi i energjisë për konsumatorin familjar dhe biznesin e vogël të mos ndryshojë pavarësisht krizës energjetike si pasojë e konfliktit mes Rusisë dhe Ukrainas. Do vazhdojmë të qëndrojmë me këmbgulje tek plani për të mbrojtur çmimin e energjisë për familjet dhe për biznes e vogël. Urojmë që të kemi edhe shiun e nevojshëm, jemi shumë besim plot që do ta kapërcejmë këtë dimër pa dhimbje të mëdha. Opozita na akuzoi se premton vetëm izolim. Na duhet sigurisht që të jemi sa më të bashkuar me partner dhe me aleat të fuqishëm. Për fat keq kemi një opozit e cila premton vetëm izolim nga bota dhe nga ana tjetër është e zhytur në thesin e rubleve. Edhe mënyra se si vepron mbajnë erë. Dhe ajo çka dim nuk është e gjitha ajo që duhet ditur. Përgatitja përvendore të 2023-shit ishte një tjetër çështje e diskutuar. Angazhimi i parë do të jetë me nisjen e një turi në të gjitha bashkitë e vendit në një bashkëbisedim me qytetarët dhe një bilanc të punëve të bëra për gjatë 4 viteve të qeverisjes vendore nga socialistët. Dalesa e parë do të jetë në qarkun e Gjirokastrës.